Edhe këtë të djelë në tregun e vetura, verdhen me shpresën se dikush nga qytetarët do t'u blejë veturat. Por një gjë e tillë nuk ndodhi nga se qytetarët, sidomos çmimet e veturave, po i cilësojnë të papërballueshme. Një Passat ndoshta me këshirë, në dy ashtu pasa, mirë për shtreqë. Qytetarët të tjerë thonë se po ashtu po vërejnë numër më të vogël të shitësve. Me telefon këtë po mirë, në për servisën. Por atë shitës që ishin, çmimet po i konsiderojnë normale. Ma shumë kohë interesim për gullë, pak ma të lirë, çmimi ma lirë. E këtu që tjetë mëngise legë vënështë. Rënjët e interesimit për blerje nuk pati vetëm për shitësit e automjetve. Për interesim të olt, u ankuan edhe ata që ekspozuan mallra të tjera të ndryshme.